Mirë, ndalemi tek një lajm i fundit, si ku ndryshojmë me kolegun Ervin Leka, pasi janë kallëzuar penalisht gjatë 6 personat në Herceg-Novi, të cilët dhunuan 3 shtetasi shqiptar. Ervin. Ju përshëndes, atëherë policia e Herceg-Novit në Malin e Zi ka mundur që të identifikoj të 6 persona që dyshohet se kanë marrë pjesë në dhunimin barbar që u bë rreth një javë më parë 3 shqiptarve pikërisht në lagjen Zelenika të Herceg-Novit në Malin e Zi. Të paktën sipas informacioneve që kemi mundur të marrim, janë 3 persona që janë identifikuar edhe me emra, ndërsa 3 të tjerët pra nuk është bërë ende i ditur emri i tyre. 3 personat pra të cilët janë arrestuar nga ana e policisë Banko Vuksanovic, Sergej Devic dhe Kosta Dundernovic. Pikërisht ta persona së bashku me 3 të tjerët, pra me datë 6 janar, kanë dhunuar 3 shqiptarët për shkak të paktën sipas policisë malazeze të një konflikti që ka nisur në zonën e Zelenikës për shkak të një incidenti trafiku. Megjithatë, 3 shqiptarët shprehen se janë dhunuar pikërisht për shkak të një flamuri dhe nuk e din se pse është ushtruar kjo dhunë dhe kanë dyshime për shkaqe etnike. Megjithatë, policia e Malit të Zi thot se konflikti ka nisur pikërisht për shkak të të një konflikti që ka nisur në trafik mes shqiptarve dhe malazezve. Ndërkohë për këto 6 personat është bërë edhe kallëzim penal nga ana e policisë, ndërsa me një urdhër të firmosur nga gjykata në Malin e Zi, janë ushtruar kontrollën në banesën e të 6 personave për të cilët është bërë edhe kallëzimi penal për plagosje të lehtë, pra është akuzë plagosje së lehtë me dashje nga ana e këtyre personave kundrejt 3 shqiptarve të cilët udhëtonin me një automjet me targa gjermane në drejtim të Gjermanisë, por pas dhunës ata janë detyruar që të kthehen në vendin ton për të marrë mjekim më parë në spitalin e Shkodrës dhe më pas janë shpërndarë në banesat e tyre. Ndërkohë nga kontrollet që janë ushtruar nga ana e policisë, të paktën sipas informacioneve janë gjetur një pistolet e markës Zastava me fishek 7.6 mm dhe ishte pra kjo armë pa leje që është gjetur në banesën e një prej të dyshuarve për të cilët policia malazeze ka bërë edhe kallëzimin penal. Po ashtu janë gjetur edhe 3 krohër pistolete, por edhe 44 cop fishek të kalibrave të ndryshëm. Ndërkohë nga kontrollet është gjetur edhe një jelek kamuflazhi, pra ushtarak që përdorej nga ky grup dhe dyshohet se pikërisht edhe ditën e ngjarjes e kanë pasur të veshur një prej tyre ku kanë ushtruar edhe dhunë ndaj 3 shtetasve shqiptar, të cilët po ashtu kanë deklaruar se persona që i kanë dhunuar kanë qenë pikërisht me veshje ushtarake dhe si duket policia malazeze ka mundur që të sekuestrojë edhe jelekun kamuflazh që kishin këto persona. Ndërkohë shqiptarët fatmirësisht janë pra me dëmtime të lehta dhe kanë rikuperuar pas mjekimeve mjekësore që kanë marrë si në spitalin e Malazez, pra por edhe në spitalin e Shkodrës. E kuptova. Ervin, të falenderoj për informacionet që përcolle.